Pas marrëveshjeve të nënshkruara me qeverinë e Kosovës, kabineti i Ramës shkoi këtë të hënë në Shkup në një takim të përbashkët me qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku firmosën 21 marrëveshje dhe memorandume nga ekonomia, tek arsimi, energjia, fusha e sigurisë, ajo e kulturës, digitalizimi, integrimi evropian e tjerë. Ashtu si me Prishtinën, Rama propozoi ndërtimin e një porti të thatë edhe në Strug, që do të lidhet me portin e Durrësit. Për sa i përket integrimit evropian, ai tha se ka ardhur koha që të gjithë së bashku të projektojnë të ardhmen për te luftës duke patur parasysh ndikimin e krizës energjetike. Projektuar të ardhmen për te luftës duke kërkuar nga njëra anë së bashku të gjitha vendet tona nga Bashkimi Evropian që të na përfshi gjithnjë më shumë në të gjithë përpjekjen e organizuar për të rezistuar qoftë goditjes së madhe të çmimit të energjisë elektrike, qoftë edhe inflacionit të luftës. Por nga tjetër, për të ndërtuar një plan të përbashkët, një plan i cili na jep mundësinë të shohim përtej kësaj faze të vështirë, të zymt, por njëkohësisht edhe jo të pambarimt. Nuk kemi nevojë të presim fundin e luftës për të projektuar të ardhmen përtej saj. Për zëvendës kryeministrin e parë të Maqedonisë së Veriut, Artan Grubi, po shihet mundësia ndërtimit të një autostrade mes Durrësit dhe Shkupit që do të lehtësojë më tej marrëdhëniet ekonomike. E dyta ka të bënë me lidhjen hekurudhore Shkup-Durrës ndërmjet dy vendeve tona dhe t'i obligojmë dy qeverit tona që të angazhohen për bashkëpunim dhe ndërmarrjen e obligimeve për ndërtimin dhe përfundimin e infrastrukturës hekurudhore të korridorit 8. Tek ne duhet modernizohet linja ekzistuese hekurudhore Kumanov-Shkup-Kërçov dhe të përfundoj ndërtimi i pjesës nga Kërçova deri në kufirin me Republikën e Shqipërisë me gjatësi prej 63 km, si dhe nga Kumanova me Bulgarinë në gjatësi prej 89 km, ndërsa Republika e Shqipërisë do të duhet të kryej edhe besoj që është në proces të rekonstruimit të linjës ekzistuese hekurudhore Tiran-Durrës në ndërtimin e një linje tre hekurudhore për në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, si dhe rekonstruimin e linjës ekzistuese hekurudhore Durrës-Rogozhin, Pogradec dhe fshati Lindë të Pogradecit. Pas marrëveshjeve, kryeministri i Maqedonisë, Dimitar Kovacevski, tha se të dy vendet ja dolën të hynin në rrugëtimin evropian. Ka bashkëpunim të ngushtë mes shteteve tona. Unë dhe Edi kemi vullnet të fuqishëm politik të përbashkët. Të dy kemi demonstruar çfarë është të jesh leadership i guximshëm dhe i suksesshëm. Prandaj gjendemi në rrugën e përbashkët evropiane. Prandaj do doja të gjej rastin ta falenderoja Edin për mbështetjen. Edhe pse nuk është e lehtë, ju Edi, na dhat mbështetje. Është mirë të kemi misi Shqipëria, së bashku mund të bëjmë shumë dhe unë këtë mbështetje do ta mbaj mend gjithmonë. Shumë lehtë është të flitet për të kaluarën dhe atë që na ndan, por të flitet për zhvillimin e të ardhmen, kërkon punë, vizion dhe leadership dhe ne këtë e kemi. Prandaj do t'ja dalim. Edhe Lulzim Bashaj është shtuar listës së të akuzuarve si pjesë të ashtë quajtërës nga Partia Demokratike, si afera e portit të Durrësit. Në një dalje për mediat, kreu i selis Blusa Liberisha, duke i ripërmendur epitetin Lulzim Brava, tha se ish kreu i Partisë Demokratike, në kratë të kryeministrit Rama, por organizojnë në Durrës vjetrën më të madhe në histori. Kymonizëm nuk ka të ndalur aferat e të mërshme të diramës. Janë unikë në botë, pasi ka vjedhur 420 milion euro me firmën e tij për ndërmarrjen e tij të djegësve dhe mbyll djegësin e Elbasanit me skapin e tij, vërshullet i tërbur për të vjedhë 1 milion metër katror tokë me një sipërmarrje shumë shpejt do njihi me dokumenta falso. 60% të aksionerve janë thjesht
Edi Rama Lulzim Brava. Dhe mafios rrëthtyre, ndaj dhe emrat nuk thuhen, nuk shqiptohen, dhe po organizojnë Durrësit dhe Shqipërisë vjedhjen më të tmerrshme që ata i ka njohur në histori. Por nuk ka vonuar shumë edhe kundër reagimin Lulzim Bashës. Disa minuta pas kësaj deklarata, ai shkoi në Facebook duke cilësuar akuzat si shpifje nga non grata. Sa herë do të fshi diçka non grata hapthesin e mashtrimeve dhe shpifjeve. Trikon Shqipërmundës është i pandar në korrupsion, lidhje me krimin dhe minim të demokracisë. E vërteta është e thjeshtë. Bashkin kanë oligarkët dhe mediat, lejet, kullat, koncesionet e tenderat, bandat dhe policët e gjyqtarët e korruptuar. Pas protestës kombëtare të 12 nëntorit, dhe Berisha paralajmëroi se në vend shumë shpejt do të ketë sërish protesta të tjera të fuqishme. Shqiptarët janë sot më në këmbë se kur. Protesta e 12 nëntorit faktoi se janë më në këmbë se kur. Ju informoj, ju njoftoj, se shumë shpejt do të njihni me agjendën e protestave tjera të fuqishme. Protestat do të jenë dhe do mbeten mjeti kryesor krahas primareve në betejën kundër këtij regjimi, kundër këtij njeriu. Dhe njëherë thirrja ime për miq dhe partner, mbështesni shqiptarët në betejën e tyre. Ne do fitojmë. Berisha u shpreh se tashmë shqiptarët nuk do të ndalen deri në përmbysjen e këtij sistemi, të cilin ai e cilësoi monist. Nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi do të kandidojë në primarë për bashkinë e Elbasanit. Ai është emri i parë që bëhet publik për këtë bashki. Sipas Boçit, kandidimi i tij këtë herë vjen pasi ai ndjehet borxhli Elbasanit për të gjitha arritjet. Realisht ti qyteti i kam shumë borxhe. I kam borxh suksesin, i kam borxh mbështetjen, i kam borxh kohën, i kam borxh çdo njeriu në atë qytet që më ka mbështetur. I kemi borxh trive të Elbasanit që sot përjetojnë një dramë të dyfisht të shpopullimit dhe të largimit prej qytetit, jo vetëm për te Shqipërisë, por edhe larg nga Elbasani në drejtim qyteteve tjera apo kryeqytetit. I kemi borxh fermerëve të ish njësive vendore të Elbasanit. I kemi borxh prindëve tan për një jetë më të mirë dhe për një kujdes më të shtuar. I kemi borxh çdo fëmije në qytetin e Elbasanit për sjell tek ai një jetë më të mirë dhe më të qetë. Boçi tha se për të ka ardhur koha që të shlyejë borxhin që i ka Elbasanit dhe banorëve të këtij qyteti. Prandaj unë dua të angazhohem bashkë me qytetarët e mi të Elbasanit që të përpiqemi me durim që këtij qyteti, dikur shumë i lavdishëm, t'i kthejmë shkëlqimin e dikurshëm, t'i kthejmë atë identitetin e arsimit dikurshëm. Ti kthejmë harenë në gëzimit jetës, festave, ti kthejmë jo vetëm shkëlqimin e famës, por edhe atë elementin e ngjyrave real të jetës përditshme, që dikur e ka pasur dhe sot fatkesisht nuk e ka. E di shumë mirë që beteja ime nuk është e lehtë. Beteja ime është me pushtetin, beteja ime është me Edi Ramën, beteja ime është me korrupsionin, beteja ime është me parat e pista, por si në çdo rast tjetër, jam i bindur që me mbështetjen e sinqert qytetarëve të Elbasanit, unë doja dalë kësaj beteje. Ashtu siç ishte paralajmëruar që në nisje të dhënjes të PPP-ve nga ekspert ekonomik dhe fondi monetar ndërkombëtar, qeveria nuk po mundet të monitorojë koncesionet dhe PPP. Aktualisht janë në zbatim rreth 228 kontrata koncesionare në të gjithë sektorët, por sa kaq qeveria ka pranuar se nuk ka aftësi për të kontrolluar zbatimin e tyre. Para pak ditësh, Ministria e Financave publikoi raportin e monitorimit të koncesioneve, por nga 228 kontrata PPP, arriti të raportojë curim për vetëm 65 kontrata.
kontrata. Edhe për të 65 kontrata, raportimi ishte i mangët. Ministria e Financave nuk raportoi situacionet e punimeve sipas pagesave të dhëna nga buxheti i shtetit për kontratat në sektorin e transportit dhe inxhineratorët, teksa elementë të tjerë të rëndësishëm të kontratave mbeten të rësisht të paprekur. Për vitin 2021, në Republikën e Shqipërisë rezultojnë 208 kontrata koncesioni PPP të nënshkruara. Në bazë raportimeve të bëra deri tani nga autoritetet kontraktuese, në këtë raport janë përshkruar 65 kontrata koncesioni PPP, të cilat përfshihen në sektorin e transportit, energjisë, zhvillimit urban, zhvillimit ekonomik, kontrollit fiskal, mjedisit dhe shëndetësisë. Raporti ka monitoruar formalisht vetëm 28% të kontratave, teksa Ministria e Financave në përmbledhjen e raportit la të kuptojë se procesi i monitorimit ka dobësi duke dhënë edhe argumenta përkatëse. Duke qenë se procesi i monitorimit të shënde në fillimet e tij, numri dhe kompleksiteti i kontratave të koncesionit PPP në Shqipëri është i lartë, si dhe jo çdo kontratë ka një njësi zbatimi i projektit përgjegjëse për monitorimin e saj. Mbledhja e informacionit ka hasur vazhdimisht vështirësi dhe përrjedhoi. Ky raport do të përcjellë informacion për 65 kontrata koncesionit PPP, sqaroi Ministria e Financave. Më tej, financat sqaruan se në mënyrë të vazhdueshme dhe këmbgulse i kanë kërkuar autoriteteve kontraktuese angazhim dhe përgjegjshmëri maksimale me qëllim sigurimin e një procesi monitorimi sa më efektiv, gjithëpërfshirës dhe transparent, në përputhje me përcaktimin e ligjit për koncesione dhe partneritetin publik-privat i ndryshuar. Emigracioni masiv i shqiptarëve ka ndikuar negativisht jo vetëm në shpopullimin e popullsisë, por edhe në rënjën e lindjeve. Faktori kryesor është largimi nga Shqipëria një numri të lartë të moshës aktive për lindje. Kjo dukuri po vihet re më së shumti në nivel rajonal, sesa atë kombëtar ku qarku Gjirokastrës kishte numrin më të ulët të lindjeve në Shqipëri në vitin 2021, me vetëm 451 bebe të ardhura në jetë. Ulja e lindshmërisë ka ndikuar negativisht edhe nga pikpamja demografike, ku numri i vdekjeve është më i lartë sesa numri i lindjeve. Faktor tjetër është edhe prirja e familjeve të reja për të pasur vetëm një fëmijë, pasi në gjykimin e tyre largimi dhe vendeve të tjera do të jetë më i thjeshtë. Këto pasoja po ndjen aktualisht edhe në mbylljen e kopshteve për shkak të numrit të ulët të fëmijëve, por që do të ndjen edhe në mënyra fatgjate. Ndërkohë, numri i lindjeve për tremujorin e dytë të vitit 2022 është 5334, duke shënuar një rënje me 14.8% krahasuar me tremujorin e dytë të vitit 2021. Tirana mbetet qarku me numrin më të madh të lindjeve për këtë tremujor të tretë me 1940 lindje, ndërsa qarku me numrin më të ulët është Gjirokastra me 85 lindje. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës PDK, Memli Krasniqi, ka theksuar se plani franko-gjerman për dialogun Kosovë-Serbi i publikuar ditë më parë nuk mund të jetë i vërtet. Gjithsesi ai u shprese, teksa vëmendja diplomacisë botërore është e konceptuar në Ukrainë dhe zhvillimet globale. Koordinimi SBAB në raport me Kosovën dhe interesimin për ta dërguar në nivel të ri dialogun duhet të merret shumë seriozisht sepse nuk ndodh shpesh që të kemi këtë vëmendje dhe interesim ndërkombëtar. Krasniqi tha gjithashtu se pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, asnjë qeveri nuk e ka përfunduar mandatin dhe theksoi se as kurti nuk do t'i bëj 4 vjet qeverisje. PDK është gati të qeverisë vendin, tha kreu Krasniqi. Duke folur për formimin e asociacionit, ai tha se askush nuk kërkon nga Kosova që ta krijojë një republikë serbska. Sipas tij, kërkesa e ndërkombëtarëve është formimi i asociacionit dhe pajtimi me një akt gjykimi me gjykatës kushtetuese pa rrëzuar sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit. Njohësi i çështjeve të Ballkanit Perëndimor Janus Bugajski ka kërkuar nga BE-ja dhe SBA-ja që të mos e shtynë çështjen e njohjes së ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë. Ai në një koment të bërë në postimin e ambasadorit gjerman në Kosovë tha se sa më shumë që shtyhet njohja reciproke, Vučić aq më shumë do ta destabilizojë rajonin. Jo ndryshe janë shprehur dhe shumë analistë në Serbi, por bomba vjen prej qendrës së Beogradit, pikërisht prej një serbi. Drejtori i qendrës për politikë praktike në Beograd, Dragan Popović, tha se dalja e sërbëve të veriut nga institucionet e Kosovës është një demonstrim i fuqisë Aleksandar Vučić për të treguar se ai ende ka potencial për të ndikuar në stabilitetin rajonal. Popović tha se shumica e serbëve nga veriu Kosovës nuk i marrin vetë vendimet e rëndësishme për jetët e tyre, si që janë karjera profesionale apo dhe vendbanimi, por jetën e tyre e kanë lënë në duart e pushtetit autoritar dhe të korruptuar serbë. Cila do qoftë zgjidhja për Kosovën, këta njerëz tashmë kanë humbur gjën më të çmuar, mundësin për të ndikuar vetë në fatin e tyre, dhe kjo është një tjetër tragedi e shkaktuar nga regjimi Aleksandar Vučić, me qëllim forcimin e sundimit personal në Serbi, tha Popović.
pas sulmi terrorist në Stambol, ku gjetën vdekjen 6 persona dhe të paktën 81 të tjerë u plagosën, policia vendase dhe forcat e sigurisë kanë arrestuar një grua, si të dyshuarën kryesore. Sipas ministrit të brendshëm turk, Partia e Punëtorëve të Kurdistanit PKK është përgjegjëse për sulmin. Shpërthimi i cili ndodhi në orën 16:20 të datës 13 nëntor në qendrën Istiklal Kadezi, një rrugë tregtare shumë e njohur nga banorët dhe turistët në zonën e sheshit Taksim, u filmua dhe u shpërnda shpejt në rjetet sociale. Zëvendës presidenti Turqisë e quajti sulmin akt tradhtie dhe shtoi se ata që janë përgjegjës do të ndëshkohen. Sipas një rikonstruksioni fillestar të ngjarjes, ishte pikërisht gruaja e arrestuar e cila futi në lokal një paketë bomb dhe më pas u largua me shpejtësi. Turqia edhe më parë është goditur nga një seri shpërthimesh vdekje prurse ndërmjet viteve 2015 dhe 2017, përgjegjësinë e cilave ka marr grupi militant i Shtetit Islamik dhe militantët kurd. Një gjykatë në Iran dha dënimin e parë me vdekje për një person të arrestuar për pjesëmarrjen në protestat që kanë përfshirë këtë vend. Gjykata revolucionare në Teheran ka konstatuar se i pandehuri ka vënë zjarri një objekt i qeveritar dhe se është fajtor për armiqësi kundër Zotit. Një gjykatë tjetër dënoi 5 persona me nga 5 deri në 10 vjet burgim, nën akuzat se kanë rrezikuar sigurinë kombëtare dhe rendin publik. Një grupi të drejtave të njerëzit paralajmëroi se autoritetet mund të jenë duke planifikuar ekzekutime të shpejta. Së paku 20 persona po përballen me akuzat që bartin një me vdekje, tha grupi për të drejtat e njerëzit në Iran. Protestat kundër establishmentit klerik të Iranit shpërthyen 2 muaj më parë, pas vdekjes në paraburgim të një gruaje 22 vjeçe, e cila u arrestua nga policia e moralit për akuzat shkelje të rregullave të hijabit. Autoritetet thonë se Mahsa Amini humbi jetën nga një sulm në zemër. Por familja e saj dhe iranianët e tjerë besojnë se ajo vdiqë si rezultat i rrahjes nga policia. Së paku 326 protestues, përfshirë 43 fëmijë dhe 25 gra, u vranë nga dhunat e forcave të sigurisë, tha grupi për të drejtat e njerëzit në Iran. Udhëheqësit e Iranit i kanë cilësuar protestat si trazira, të nxitura nga armiqtë e huaj të vendit. Ndihem mirë dhe i till do të jem edhe gjatë 2 viteve të ardhshme. Kështu deklaroi Joe Biden nga Phnom Penh në Kambodxha, ku ai ndodhet për samitin e Azis Lindore. Optimizmi i presidentit të Shteteve të Bashkuara buron veçanërisht nga rezultati i papritur i demokratëve, të cilët do të ruajnë kontrollin e Senatit. Përcaktuese ishte fitoria në Nevada e demokrates Catherine Cortez Masto, ndaj republikanit Adam Laxalt, i cili konsideroi favorit. Pas kësaj, Joe Biden, teksa do të takohet me presidentin kinez Xi Jinping më 14 nëntor në Bali të Indonezisë gjatë G20-s, vjen në një pozicion edhe më të fort. Nga ana tjetër, zhgënjimi është i madh në radhët e partisë republikane amerikane, ku shumë po akuzojnë ish presidentin Trump se ka bërë fushat shumë personale, duke bërë që republikanit të humbasin shumë vota. Për shumë njerëz të nxitur nga mediat e korruptuara me narrativën e rreme se do të zemërohesha me zgjedhjet afatmesme, mos e besoni, nuk jam as pak i zemëruar për rezultatin e zgjedhjeve. Kam bërë një punë të shkëlqyer, tani jam shumë i zënë duke parë të ardhmen. Mos haroni, unë jam një gjeni i qëndrueshëm. U shpreh ish presidenti amerikan Trump, dhe siç deklaroi dhe vet, të martën e 15 nëntorit pritet një njoftim i madh prej tij. Do të jetë zyrtarizimi i kandidaturës për shtëpinë e bardhë për vitin 2024. Në ankarimin e serë, iranian i bllokuar në aeroportin Charles de Gaulle në Paris për 18 vjet, i cili kishte shfrytzuar terminalin, filmin e Steven Spielberg me Tom Hanks, vdi nga shkaqe natyrale. Ai ishte dëbuar nga disa vende evropiane përpara se të vrinte në Francë dhe të mbanonte në aeroport. Pas 18 vitesh jetesë nëpër korridorët të aeroportit, Merankarim Nasseri mori leje qëndrimi në Francë, por pak javë më parë u kthye përsëri në Charles de Gaulle, ku dhe vdiq. Ne zhurmaxhin që jemi vetë shpallur si përfaqësues të mendimit kritik shqiptar, kemi bërë një mëkat të pafalshëm. Shoqërit tona i kemi shpërfaqur si galeri, ku nuk mund të shohësh asgjë tjetër përpos portreteve të shumtuar të bushtetasve tanë të papërgjeshëm, të paftyrë dhe ajdut. E në të vërtetë Shqipëri tona janë kopshte me përplot glera njerëzore, ku banon në njerëzishmja, ku nuk mungojnë personalitete që e kanë kuptuar se shkallëtësia dhe mençuria pa mirësi e pa moral nuk janë vlerë, por mallkimi i rrezikshëm. Pra në për Shqipëri tona ka plot personalitete që heshin jo pse nuk kanë çfarë thonë, por sepse e kanë kuptuar se sot është rrezikshme dhe shumë e vështirë të mbetesh njëri, se në kohët e sot më asgjë nuk vlen e vërteta, se është e kohë të thuash se në përdamarë të njerëzve të moralshëm e të ndjeshëm nuk rrjedh vetëm gjak, por edhe pikëllimi dhe dhëmbja e gjithë të pikëlluarve dhe fatkeqinjve të kësaj bote. Edhe Kosova ka përplot njerëz të cilët në heshtjen e vet u japin kuptim vlerave njerëzore. As Shqipërisë nuk i mungojnë ata që në heshtje popullit të vet i adhurojnë më të vlefshmin që kanë.
Pra nuk u mungon ata që vërpojnë në heshtje, duke lënë pas vetes verpa të çmuara. Verpa që na e kumtojnë të vërtetën se jo fama e rreshme dhe përftimi material, por pikëllimi dhe dhëmbje njerëzore janë shpirti i kësaj bote. Dhe fal njerëzve të kësaj race në zhdukje dhe të rrezikuar nga nezhurma gjinjtë, është mundu që edhe në këto kohë kur të gjithë flasin e askush nuk dëgjon, t'ja dalim ta kuptojmë se kjo botë nuk qëndron mbi shtyllat e llafazanisë së pavlerë, por mbi heshtjen atyre që e dinë se në këtë planet asgjë nuk është e përhershme, përposa mbëmendjes së tokës se ku dhe çfarë duhet të mbimbi të. Si dhe me çka duhet ushqehet dheu dhe si t'i kalbë ata që kanë përfunduar në barkun e saj.